Më shumë detaje vin nga mediat italiane lidhur me ngjarjen që tronditi Italin fqinje, ku 41 vjeçari kosovar Bujar Fandaj ekzekutoi ish partneren e tij italiane 27 vjeçaren Vanessa Ballan. Raportohet se para vrasjes Fandaj ka dërguar një mesazh bashkëshorti të së rres, Nicola Scapinello. Në mesazh ishte bashkuar edhe një video erotike e tij me Ballan, e cili ishte filmuar gjatë marrëdhënies së tyre. Sipas autopsisë së kryer në Itali, Ballan u sulmuar me brutalitet para vrasjes. Rezultatet e autopsisë tregon se është rrarë me keqardhë dhe më pas u sulmuar me thikë në zemër, duke shkaktuar vdekjen e saj. Fandaj, i cili ka goditur viktimën të termë një thikë 20 cm, e ka përndjekur atë për një kohë të caktuar pasi ajo kishte vendosur të mbaronte lidhjen e tyre të afërt. Kërcënime dhe shfaqjet e tij në vendet ku ajo punonte dhe në shtëpinë e saj kanë akuzuar të qenien e tij kontrollues dhe rrezikshëm për jetën e saj. Balla nishte shtatzën, një fakt që i bën më të madhë për masat e kësaj tragjedie. Testi i ADN-s do të bëhet për të identifikuar atë si në embrionin të vogël, ndërkohë që policia vazhdon hetimet, gjëra ka shokuar opinionin publik në Itali.